Horoskopi ditor e martë, 13 tetor 2020. Dashi, ditë mjaft e qëndrueshme dhe as pak problematike kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të ruani një komunikim të ngrohtë me partnerin dhe emocione do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët do të qëndrojnë gjatë gjithkohës pranë disa personave për çështje pune dhe dikush do të fillojë t'u pëlqejë tejmase. Financat nuk do të jenë në gjendjen më të mirë të mundshme. Bëni kujdes. Demi, jeta juaj në çift do të ecë edhe më mirë gjatë kësaj dite. Do të ndiheni gati të bëni dhe surpriza gjigante për ato që keni në krah. Beqarët më mirë të tregohen realist në mënyrë që të mos shkënjehen më vonë. Jo gjithçka është ashtu si duket në pamje të parë. Gjendja e financave do të fillojë të konsolidohet tejmase. Do të ndiheni më të qetë kur të kryeni çdo lloj shpenzimi. Binjakët, do t'jeni realist sot ju të dashuruarit dhe gjërat kanë për të shkuar më mirë në çift. Nuk do të ithni hapa të nxituar për asnjë moment. Beqarët do të kalojnë momente të këndshme me disa persona të njohur ishtazi dhe do të jenë gati për të hedhur hapa më tej. Me financat tregohuni sa më të arsyeshëm, sepse çdo gabim sado i vogël mund t'ju kushtojë pamas. Gaforia, do të keni probleme të shumta sot me personin që keni në krah dhe shpesher nuk do të dini çfarë hapash të hithni. Bëni kujdes sepse gjërat mund të marrin me një herë të tatë pjetën. Beqarët do të bëjnë për vete shumë persona dhe më pas do të vendosin për të duhurin që duan të kenë në krah. Në planin financiar do të bëni mirë të mos ndërmerni shumë rreziqe sepse gjendja do të jetë e paqëndrueshme. Luani, marrëdhënia juaj me partnerin nuk do të jetë e keqe gjatë kësaj dite. Do të ruani një komunikim të ngrohtë dhe nuk do të keni asnjë lloj problemi. Beqarët do të bien kokë këmb në dashuri me një person interesant, i cili do t'u ashtojë dëshirën për të jetuar. Financat duhen pasur me tepër kujdes. Mirë do të jetë të mos bëni investime të pamenduara sepse do të gjendeni në vështirësi. Virgjëresha, do të vlerësoni mjaft partnerin tuaj sot për çdo gjë që do të bëj, prandaj dhe marrëdhënia me të do të jetë ngrohtë dhe emocionuese. Beqarët do të jenë gati të bëjnë çdo sakrificë vetëm për të mos mbetur me statusin që kanë. Në planin financiar nuk duhet të dekurajoheni për asnjë moment, por të merrni masa më një herë sapo të shihni që gjendja nuk është si duhet. Peshorja, do t'jeni me shumë fatë sot juve që jeni në një lidhje dhe gjëra do t'ju ecin më së miri. Do t'flisni hapur dhe për disa probleme të së shkuarës. Beqarët do t'jen të paqartë për atë çka duan të bëjnë dhe do të stepen të hedhin hapa. Në planin financiar ka rrezik të përballeni me surpriza të këqija për shkak të pamaturisë të treguar së fundmi. Akrepi, do të keni qastet e lumtura sot juve që jeni në një lidhje dhe emocionet për ju do të jenë të njëpasnjëshme. Shfrytëzojeni sa të mundni çdo moment. Beqarët nuk do t'i zhgënjej as pak intuita, kështu që duhet të bëjnë atë që mendojnë. Në planin financiar do t'i kaloni me njëherë të gjitha vështirësit, falëndimës që do t'ju japin disa familjarë. Do t'jeni shumë të qetë tashmë. Shigjetari, jeta juaj në çift do të jetë në qendër të vëmendjes sot. Do të gjeni kohën e përshtatshme për të kaluar me atë që keni në krah dhe do të mundoheni të plotësoni dëshirat. Beqarët do të kenë një ditë animuar dhe të mbushur me surpriza të njëpasnjëshme. Shfrytëzoni çdo sekondë. Në planin financiar do të jeni me fat dhe gjendja do të përmirësohet tejmase. Britsjapi, do të jeni më të organizuar gjatë kësaj dite ju të dashuruarit dhe gjithçka ka për t'ju ecur më së miri në çift. Beqarët do të realizojnë takime mbreslënëse të cilat me shumë gjasa do të ndryshojnë të ardhmen. Shfrytëzojeni sa më shumë të mundeni. Me financat tregoni të kujdesshëm sepse përndryshe gjendja do t'ju ndryshojë për keq. Kujdesuni më tepër për buxhetin tuaj. Ujori, tensioni do të jetë i madh gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Nuk do të arrini dot të flisni qetësisht me personin që keni në krah dhe her pas here do të ndjeheni të zhgënjur prej tij. Beqarët do të kenë një ditë të mirë dhe të mbushur me takime mbreslënëse. Me financat do të dini si të silleni dhe do t'i mbani gjatë gjithkohës të stabilizuara. Nuk pritet asnjë lloj vështirësie në këtë sektor.
peshqit. Merrini gjërat me qetësi sot ju të dashuruarit dhe mos bëni asgjë me nxitim. Do të keni një ditë të bukur dhe pas një mosmarrveshje në çift. Beqarët do të kenë sukses në dashuri dhe do ta ndryshojnë menjëherë statusin në të cilin ndodhen. Financat mos kërkoni ti përmirësoni menjëherë, sepse kjo do të jetë e pamundur. Me maturi dhe organizim, gjithçka do t'ju esh si duhet.